Ditën e sotme është shëmbur nga IKMT-ja godina e gjimnazit Naim Frashin në Durrës. Shëmbja e kësaj godine është në bazë të aksioneve që kanë ndërmarrë inspektorati kombëtarin mbrojtjes së territorit për objektet të dëmtuara nga fatkeqësia natyrore e 2019-s. Kjo shkollë dhe një herë azi qendër komunitare u dëmtua nga tërmeti 26 nëntorit me dëme të parikuperueshme, duke bërë që nxënësit të zhvillojnë mësimin me turne në shkolla pritëse. Gjimnazi historik i qytetit bregdetar u shumë ditën e sotme duke i hapur rrugën ndërtimit të një shkolle të re. Naim Frashi shquhet si një nga shkollat më të mira, nga bangat e të cilit kanë dalë personalitete të njohura dursak. Shëmbja e godinës është ndjekur me këshëri nga qytetarët dhe nostalgjikët. Kujtojmë këtu se me dëgjesën publike të 29 tetorit nga bashkia Durrës, u tha se projekti i ri i kësaj shkolle do të ndërtohet me fondet e BE-s në kuadër të projektit EU for Schools. Ndërkohë, në të gjithë qytetin deri më tani janë rindërtuar apo rikonstruktuar 14 godina arsimore të dëmtuar nga tërmeti dhe pritet të shëmben edhe godina të tjera, të cilat janë cilësuar si objekt me shkallë të lartë dëmi.